kam qenë, nis pak dhe nga familia, nga pjesa që kam pasi familia të mërësi shumë të edukuar nga kjo pjesë dhe që në momentin e parë që i kam thënë që du të ndërtoj mardhënje, kanë qenë gjithmonë vendosë, po nëse vendosë, ma dje, një, unë ndoshta thell e vetëmja gjë cilët unë për shembull jam me prindrit e mi pishman është kjo gjë, marrëdhënia të cilat unë nuk arrita ta kem me sukses. Se në fakt në shumë gjëra të tjera, qoftë nga ana karrierës jam mundu të jem korrekt, qoftë nga ana moralit jam mundu të jem korrekt, po pjesa e marrëdhënies ishte e vetmja gjë ku familja ime, po them me shaka, më thonte gjithmonë që nëse hyn gocë këtu nuk del më, ti bëj çfarë dush me jetën tatë. Në logjikën e prindërve në atë... Edhe... Në herë i kam kërku dhe falje, i kam thënë që jam zitu, po edhe unë doja me një vetën. Këtë fush nuk është se e kemi provu disa herë, se ndoshta po tjetë deri diku edhe prindërit në tjetën fush edhe mund të t'japi një këshill, një... Ndërsa unë isha me atë idenë që po kjo është partnerja ime, ndërkohë ku qoftë për mu, qoftë për ishë partnerit ime që unë gëzoj shumë respekt. Ndoshta edhe ne vetë duhet njihnim veten për pare se të merrnim vendim, sepse ndodhi shumë shpejt, ndoshta nga dëshira, nga momenti, dhe unë sot e kësaj dite them e vete, a kam qenë i dashurum, apo s'kam qenë i dashurum, ndoshta ka qenë deri diku pëlqim i fort, po them afeksion i fort, që unë kam dashur t'jem me këtë, po jo ajo dashuria që, sepse në momentin që unë shikoja që isha më shumë i dhënë se sa duhet jo në kuptimin që, do me thënë, sa vinte dhe koha, po më kalon të koha për çfarë do të gjëje tjetër, duke u mundu që marrëdhënia të ishte më perfekte, po theme arrita të perfekcionin e dur, që nuk u arrita absolutisht dhe përke ishte dhe arsyeja që se shumë herë thonë njerëzit për shembull që pse nuk e thu këtë, ose pse nuk, si ka mundësi, i gjo ka nodhë. Fakt, vërtet që s'ka ndodhë asgjë, mund duket e çuditshme. Asgjë pra konkrete, as që ajo t'ketë pas diçka, apo unë t'kem pas diçka tjetër, apo t'ketë qenë një shkaktar, apo ndoshta familja ime si ishtë dakord, apo familja saj si ishtë dakord. Absolutisht, as një arsye, po thjesht ishte diçka e mbledhur, ku ndoshta për rreth një viti ose dy vjetësh u diskuton të gjithdo tre mujor që qa do bëjmë me... Thjesht u fik. Thjesht u fik edhe... Në bil finin dhe bashdoj. Ishte stacioni fundit. Fik edhe. Dhe thoja me vete ku njofa një partnere tjetër para pa kosh, thoja... A thu do ketë personë cila do e ketë ndjenjë njësoj duke pas gjithë këto ndikime që mund të ketë nga kjo marrëdhënie që unë kisha, e kisha shumë peng shpatlla këtë, pavarësisht se kur më njiftnin mua e kuptonin këtë gjë siç po ju a them unë që ka qenë një gjë që edhe unë mësova dhe ajo mësoi dhe tani jam kërkim të asaj gjëje që unë du të kem. Edhe nga historia e Albit më kujtu kjo gjë edhe na herësh për t'u thënë se është virtyt të disa goca që është shumë i fortë që ajo nuk e ka prek kur dhe gjithmonë ka qenë me iden ishte me iden që çdo gjë që ka kalu nuk du fare tjetë pjesë e jona, unë jam me ty, ti e me mua dhe nuk du të preket fare. Mi mirë po them, nga kjo fusha jonë janë qik, thunë a i herë sa i ndikon, sa e prek, mos do shta e prek, mos do shta e... Se vetëm... Do me thënë, kishte në herë batuta, në herë me galat, me miqët e mi, me shokët e mi, ma vëshin me shakasë, unë duke qenë që u lidha herët, si me thënë, kishte batuta në herë që, u martove prapti. Mu dhe kjo më dhintëm, kuptan se nuk e dija pozitën e... Por, kjo është, pas taj... Morlaj, po ku tjetë, po ku ta gjem neve, a gudon, të gjdo gjithë që bëjmë jetë,
Ta bësh për veten tënde, pa ndikuar fare asnjëri. Po fare sepse jeta është si nga bregu në breg vëlla. Ti vazhdo destinacionin se ka shumë peshka që rruga. Ka peshka që ka. Po ka shumë, po ke dalë luati, me fundi shkosh të ankoroshi si ku bregu tjetër. Po vazhdo aty fokusin te vetja. Ek drejt i them. Fare, fare vëlla. Fare, unë kam kshu, e kam vënë kur e fjalë të gjinë të dhima. Fare, se po nisem me të Olca, pasaj dhe nga provokime të njërë, me dashje, pa dashje, cinike, jo cinike. Pa, pa, vina jërë. Filon, pasaj, filon mbush është ti. Dhe jema... Pasaj, trupi njërë është mbush me folder, a kudon informacionet, dhe shëtë, e filon pasaj ti klikon njërën, varet u vetën, hapin kanoqët me krim, pa, themon, dhe filon një dalin. Fare, më fare, iq, do të kemi një mur në gjithë shka. Fare la jo, jeta jote është vetëm e jotja. Gjithmonë ka shqetësu, ore. Jo, jo. Sa veta ke, ore, thjesht kjo na ndodh, se dia jeni me ti mendim kjo na ndodh vetëm për shkak se jemi këto fush. Se ore, dhe një kanë 80,000. Po shiko valla, po ti ke njerës... të gjithë historitë e muzikantëve, të artistëve, të shkencëtarëve, të fizikantëve, të ç'a them unë ty, të gjithologëve të botës, që nga para 100 viteve, 500 viteve, shifet ç'i kjetë natyrë personale.